بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فلندري Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, salavatet ja dërgoj dhe adresoj familjes, shokve dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij të ndriçuar deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Lusë Allahun famëlar që Allahu ibadetet, adhurimet e kësaj dite Allahut na pranon. Lusë Allahun që Allahu ta bëjë këtë agjërim dhe ibadet tonin ndërmjetësim në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, vazhdojmë me lejen e Allahut subhanahu wa taala mbi ciklin të cilin e kemi këtë javë. Ajo është mbi pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam. Dje folëm për mrekullit, ndërsa sot me lejen e Allahut do të flasim diçka nga cilësitë e moralit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por me fol për këtë burr, duhet normal njeriu që ta morë si shembulltyr. Se shembulltyra më e mirë të cilën Allahu na ka dhënë për moral, për edukat, o ju vllazni, e kemi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Nuk mundën me qenë as psikologët, as njerëzit të cilët kanë studiuar me vite se sa veprimet dhe fjalët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ilaz dhe irnet për neve, për familjet e tona, për shoqërinë tonë. Andaj Allahu subhanahu wa taala tha: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Dhe me të vërtetë ju keni pas te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam irmekin shembulltyrën më të mirë. Limen kana yarjullaha wal yawmil akhir. Kush preson dhe dëshiron Allahun dhe ditën e gjykimit me qenë faqebar, Allahu na bëf pejtyre ya rabbel alamin. Të dashur vëllezër, transmetohet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam moralin e ka pas të plot dhe ka qenë një njeri i cili morali i tij ka qenë i plot, saqë sahabët kanë thënë: "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi khuluqa." I dashmi Zotit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më i përsosur me moral. Saqë kur është vetën Aisha radhiyallahu anha, çish e ka pas moralin i dashmi Zotit, tha kana khuluquhu al-Quran. Morali i tij ka qenë Kurani. Morali i tij ka qenë Kurani, që do të thotë ka shku sipas urdhrave të Kuranit. Farefisin e ka nderu, të afërmit i ka respektu, kojshin e ka ndihmu, edhe pabesimtari i ka ndihmu kur ka qenë nevoja, me mëshirë i ka thirë, me drejtësi ka gjiku. Kana khuluquhu al-Quran. Morali i tij ishte Kurani. Andaj dhe Allahu e lavdroi dhe tha: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Dhe me të vërtetë ti, ja Muhammed, jemi një pozitë të lartë të moralit. Edukat më të mirë sa nuk ka. Andaj dhe e ceka kur dersin e parë që ja fillum pas Ramazanit ditës parë, ishte shembulltyrën e Muhammedit alayhis salatu wasalam ta bëjmë të dashur të fëmijët e tonë, duke ja u treguar atyre jetën e pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam. Saqë sot në kohën moderne, falënderimit takon Allahut, sot kemi dhe filma vizatimor mbi jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shkruan shqip me dublim, me shqiptim fjalë shqipe. Mundet njeriu me alëshu fëmijës vet 3, 4 vjeçar, 5 vjeçar, me ndëgju moralin, sjelljen, mënyrën që shasil pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj kur dëna me mor shembull, nuk e morëm ato me xherin, as pi panterin, po e kena Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili duhet ja u bëjmë të dashur fëmijëve të tonë. Dhe kjo është më e mira. Andaj Allahu e lavdroi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dhe me të vërtetë e Muhammed jemi një moral të përsosur. Derisa morali i tij ishte i marrë nga Kurani, dhe thash ishte i moral që me familje, me dashamir, me kojshi, me farefis dhe kështu me radhë. Derisa Allahu subhanahu wa taala e ka bërë që cilësitë e moralit të edukatës mu përmend edhe në Teurat. Transmeton Imam Buharia nga Ata radhiyallahu anhu, i cili tha se më ka treguar Abdullah bin Amri radhiyallahu anhu, dhe tha: "Na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se çish e ka lajmëruar krishterët që në Teurat kanë gjenë cilësitë e moralshme të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe ka thonë në Teurat shënon
Ja ejuhen nabi, o ti dërgum, inna arsalnaka shahidan wa mubashira. Ti të kemi dërguar, o ti dërguar i Allahut, ti të kemi dërguar shahidan dëshmitar, wa mubashiran përgëzues, wa nadhira dhe kërcënues, wa harrizan lil umijin, dhe mësues dhe mirujt analfabetat, njerëzit të cilët nuk din mizgju prej gjumit, ignorantin me bot ditur, diturin me ngrit më lart. Për këta dërgu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, anta abdi wa rusuli. Në Tevrat ka shënuar ka thonë ti je robi jem dhe i dërgumi jem. Wa sammaytuka al-mutawakkil, dhe të kam emërtu ti i mbështetur, që mbështetesh në Allah, la fadda wala ghayru. Dhe ti i cili nuk ka mbi teje askush prej pejgamberëve që ka marrit këtë pozitë. Allahu e ka lemruar edhe krishterët për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam çfarë cilësi të edukatës dhe të moralit ka pas. Ne këtë japim duke jetu me pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam. Po çka morali i mirë, çka definohet morali i mirë? Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin të cilin e transmeton me Muslimi, tha el birru husnul khuluq. Me bo mirë është morali i mirë. Me bo mirë është nga edukata e mirë. Me bo keq do të thotë që ti je i pa edukum. Mos kujtoni që edukata është me pas këmishën e lame. Edukat nuk do të thotë që me pas ti telefonin e shrejt, as sahatin e shrejt, as kerën e shrejt, as shpinë e bukur. Edukat do të thotë me bo mirë. Bile e mirë konsiderohet mos me bo keq. Mirë mos me bo mirë, po edhe keq kjo konsiderohet husnul khuluq. Kjo konsiderohet morali mirë. Andaj dhe Shejh Ibn Uthaymini kur e shpjegon hadithin thotë se njeriu duhet më kon i mirë me Allahun, duhet më kon i mirë me njerëzit, duhet më kon i mirë me ata të cilët i ka për rreth, duhet më kon i mirë me ata të cilët i ka në sundimin e tij, nëse ka rob, po nëse janë, nëse ka punëtor, më kon i mirë me ta, sjelljen moral. Ky është për Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të cilin Allahu e dërgoi mëshirë dhe rahmet. Të dashur vëllezër, do të mundohemi prej secilit prej tyre që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me gjithse ka qenë i përsosur moral, vazhdimisht ka lutur prej të madhit Allah dhe i ka thënë o Allah i madhreshëm, Allahumma, o i Allah i madhreshëm, ahsin khuluqi, ma përsos dhe ma rregullo moralin tem, qashtu që ish ma ki rregullu muaj krijimin tem, që shumë ki kriju të bukur, pa të meta, ma rregullo dhe moralin tem. Andaj edhe hoxha duhet me bëj dua, edhe hafizi duhet me bëj dua, edhe haxhia duhet me bëj dua, edhe i udhëzumi namazlia duhet me bëj dua. Vazhdimisht që Allahu t'ja përmirësojë moralin. Allahu, kush prej neve është më i moralshëm se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Askush. Megjithatë, vazhdimisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam prej duave e ka pas zakon që transmeton Muhamedi musnedin e vet, dhe hadithi është i vërtetë që i dashmi Zotit e ka lutur Allahun që Allahu mja rregullu dhe mja përmirësu moralin. Të dashur vëllezër, e gjithë së bashku të shohim moralin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që ka qenë me rrethin me familje. Po fillimisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për moralit të cilin e kishte ishte se ishte i sinqert me Allahun subhanahu wa taala. Nuk ka pas dallaveret e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka qenë besnik. Dhe besnikëria, sinqeriteti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shifet shumë herë. Sa që i dashmi Zotit prej cilësive të moralshme të cilët i ka pas, ka qenë besnik dhe i sinqert. Për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka qenë tradhtar. Andaj kur kanë zbrit ajetet të cilat kanë qenë ndoshta jo në favorin e pejgamberit, prej sinqeritetit dhe besnikërisë që e ka pas ndaj Allahut i ka lexuar. Si për shembull, ku Allahu e çarton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kur ja ka kthy kryet apo ftyrën Abdullah ibn Mektumit, apo kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar kur Allahu ja ka bërë obligim u martu me gruajen e ish djalit të birzuar para se me ndalu Islami me Zeidin radhiyallahu anhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte besnik, tha mos ti shkonën që Allahu ma ka bërë obligim me lexu, edhe ti më leju mu me fshi diçka, mos më kam besnik, si ja kisha lexu këtë ajet të Kuranit. Ajetin në surën Ahzab, ku Allahu e obligon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam mu martue me nusën e Zeidit të cilën ai e shkurrizoi e boni talak, për shkak se nuk ishte biri Muhamedit me thi adetet që shëdenin ngjarje dhe ndodhien. Megjithatë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte besnik. Besnik ishte
kur vitin apo ditën që e boni hijretin, të gjithë ju e dini që pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam e la Alijen shratun e tij, në shratin e tij. Pse la shratin e tij Alijen? E la që t'i ktheja amanetet të cilët ja kishin lënë me kelit musliman e jo musliman për mi rujt Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Se cilësia e tij ishte el-Amin, besniku. Andaj edhe i lishin te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam nuk tha këto janë qafira, unë pjau vedhe dhe pjau lan. Një dukuri negative e cila është përhapte disa në fetva të cilat nuk janë të bazuar në argumente të sakta të ngritura. Edhe kjo është gabim, edhe du ta pcekim se plaçka lejohet në kohën e luftës. Jashtë luftës nuk ka me tradhime vjedh, nuk ka me tradhime bëhe. Islami i ka ndalu, edhe jo muslimanit ja ka ndaluar. Mi bëhe plaçkë dhe me vjedh. Në Islam është ndaluar. Argument transmeton Imam Buharia dhe Imam Muslimi që pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam vitin e hijretit i dashmi Zotit çka bani? I e la Alijen që mi këti borxhet. 1, 2, transmeton Imam Buharia dhe Imam Muslimi që pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam e ka pas zakon të dashur vëllezër që mos me pranue haramin. Ka thonë inna Allahe tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba. Allahu është i mirë dhe nuk e pranon vetëm të mirë. Ka ardhur Mughira ibn Shu'ba, i cili ende po u musliman, tha ne tani nat me mushrik. Edhe para se marrë Medinë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha dhe ja fillun me pije. Derisa tha u çova dhe i mbyta i sulmova, ja u mura pasurien dhe shkova te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam mi tregu që shkumar. Kumar me plaç. Edhe me pranu Islamin. Pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam me hadithin e Buhari dhe Muslim, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam ja pranoi Islamin, ja refuzoi plaçkën. Tha kjo plaçkë e luftë tek i prun, këtë hajdukullëk të cilën tek i vjedh, nuk është e pranuar. Edhe ja refuzoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj cilësia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga morali ishte që ishte besnik edhe ishte i sinqert. Andaj o ju vëllezër, o ju të cilët ndoxhoni ndonjëherë që dikush e ka leju me vjedh me bon kështu, ta dini që kjo nuk ka për Islamin. Kjo mundet më konën skop s'ki muhabet, ama ta Allahu nuk shkon kjo. Ta Allahu nuk shkon kështuna. Duhet t'i ndërtojmë raportet edhe në qovë se ndonjë hoxh, unë apo ke kush ke, ta jep këtë fetva di që është gabim. Se plaçka e luftës në Islam pejgamberit ton prej veçurive që do ta cekmi inshallah dersën e ardhshëm, veçuritë e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, edhe ummetit të tina është e lejuar në luftë. Jashtë luftës besoni që nuk ka argument. Nuk ka argument. Andaj duhet kemi kujdes dhe drodh dhe këshirmi çish ushim monë men se te Allahu ibadetet e tona refuzohen kur njeriu nuk ushihet me halal. Edukimi i fëmijëve shkon prap kur nuk ushihet fëmia me halal. Dhe duhet me pas kujdes njeriu në këto punë. Mos me neglizhu, mos me lënë hajtë se s'prish punë shkake, ke pe amorna. Keni kujdes o ju vllazni. Se vallahi Allahu ta kthen edhe në vlat. Allahu ta kthen që vlat jo të mos kërkoni edukim ç'është duhet. Ti ndoshta investon, e çon te hoxha, sakrifikon pasuri, kohë, që më mëson një sure të Kuranit, e sheh që në fund ai del kungull, nuk di më mësue as gjë prej Kuranit. Kjo është rezultati i asaj që ti nuk ke ushqi familjen tonë me halal. Allahu i ushqi familjen tonë dhe vetveten tonë me halal ya rabbel alamin. Të dashur vëllezër, cilësia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte që ishte i moralshëm me familjen e tij. Dhe butësia e tij e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë e madhe, saqë i dashmi Zotit sallallahu alaihi wasallam tha: khairukum li ahli. Më i miri prej jush është më i miri me familjen e tij, wa ana khairukum li ahli. E unë për vetveten tha i dashmi Zotit jam më i miri me familjen time. Më i miri jam. Andaj kishte pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam nga morali që e kish me qenë më i mirë me familjen e tij. E kam cek dhe eri përsëris. Shumë prej nesh, për fatkeqen dhe nga hoxhallarët, ne jemi të moralshëm me familjarët, me kojshit, me dashamirët, me shok, në kafe, mashallah, sunajnin kush zonin duke vika, sunajnin kush zonin duke ofendu, duke shah. Mirë, po kur shkojmë në shtëpi me familjarët e tonë, me nanat, me gratë, me motrat tona, thute që nuk kemi ato njerëzit të cilët jemi në qajtore. Ndryshon morali. E ki po bukën, jo. Me njëherë, me të keq.
A i ki lot tesha, me të keq me grujen. A i ki bo këta, fëmijët e i kanë bo detyrat, janë bo vjeran këshire. Pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam me gjithë se njeriu duhet me udhëzu grujen, duhet me udhëzu e gabimin kur bëhet, ke kush ke. Mirë po moralis, mënyra se si edukohet ajo është gabim. Pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam tha, khairukum li ahli. Më i miri prej jush është ai i cili më smirti sillet me familjen e tij. Wa ana khairukum li ahli. E unë jam më i miri me familjen time. Ky është morali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj mua po du ta potencoj dhe ta ritheksoj edhe një herë. Këshyne që keni morali me kojshit, mashallah me hoxhën busheshni, me kojshit, shajtore, në kafe, busheshni. A thu valë, sa prej nesh busheshin me grujnë e vetë pa interes. Pa interes, e kam përqenë, para se me shku me ra me fletë. Sa prej neve bushesh, ka gabua jo. Ndo gjënë e pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam e kemi irnek, ndo shta këto dikush i duket tem shumë zheshkoqa, shumë i te folem, amël i te fol teman. Duhet se pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam ka qeni tili. Ne kemi irnek dhe nuk ka marrë me fol që isha stil pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam. O dashur, dini që irneki maj mirë është ajë, edhe hoxha unët me gabu, irneki më të mirë e kemi te Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andaj, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam e kishte zakon me bushesh me familjen e tij, me grujen e tij. Ka njeri që në emër nuk e thirr grujen e vet. Ka njeri nuk e thirr nofkën e bukur dhe të mirë, po në nçmuese e ofendon grujen e tij duke thirr në emër të kafshëve, oj lobë dhe kështu me radhë, të cilët janë në nçmim. Saqë një ditë njëri më lemru tha hoxhi nderuam, a lejo ta fëmit mi thirrën apo grujen, oj lobë tha mi motivu për me bë mirë. Thash Allah i nderof, po ti as po të qëtër nofk më të mirë për me i thirrë çata. Andaj është ndaluar njeriu me thirr grujen e tij, edhe nëse e thret, duhet me bëj istighfar. Andaj të dashur vëllezër, çish ishte edukata e pejgamberit dhe morali i tij me bashortat, me gratë e tina, pejgamberi Allahut e kishte zakon me thirrën Aishën, ja Aish, në gjinin mashkullore, Aisha, me të mërbuta në fund, i bje gjinin femrore, Aisha, ndërsa e thirke që me bëha i gare, ja ndryshoj ke emrin, për me bëha i gare, ja Aish, apo ndonjere thirke, ja Humeira, oj e kuqe, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam, e kur ka dash me arrit pozitën, edhe ka dash me nderue, e ka thirë me emrin me nofkën, ja binte Siddiq, oj bia e besnikut. Oj bia e besnikut. Pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam nuk e ka nënshmu familjen e grujes, nuk e ka nënshmu babën, erdhe të une u bone njeri, ku i kon ti, ati kur s'ki hongër ti, kur s'ki pije. Jo, kjo nuk ka qenë kështu tradit, me nënshmu. E ki pas familjen kështu, familja jote janë konë dytë, janë konë pa pasuri, janë konë jo me emër, erdhe të une bone emër. Nuk ka qenë tradit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu. Për kundrazi, ja ka lavdru babën, vish me një rast, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam s'ka folën me puci, kur akon e smut apo diçka, vetëm me një rast, në rastin ndodhin, kur ndodhia e shpifjes, kur akuzua Hazreti Aisha radiallahu anha për amoralitet, për zina. Vetëm në atë rast, vike dhe ftofti rike. O Aisha ima mirë. Në tjera raste, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam ka shku me butësi, ka shku me urtësi, dhe ka është mundue me arrit namin asaj dhe familjes asaj, ja binte Siddiq, oj bia e besnikut. Andaj të ndërum të mi, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam e kishte këta zakon dhe më thonë që mos me bëhe ndonjë hile me nënshmue familjen e grujes apo të bashorteve të tij. E sa prej nesh moralin e kanë të tillë shumë keq. Andaj të dashur të mi, kjo duhet të përmirësohet se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam nuk e kishte kështu zakon. Për me fol për moralin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të dashur vëllezër, shumë vetëm me gratë e tina mund me majt një ligjërat. Po në moralin e pejgamberit duhet me cek me krejt, çish ka qenë në rrugë, çish ka qenë kur ka qenë nevojë, kur ka qenë në banjë e krejt. Pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam nga morali i tij ka qenë që ka pushesh edhe me familjen, edhe me grujen, edhe me krejt, i ka shti me kesh. Transmeton Aisha radiallahu anha, kanë ardhur shoqet e saj, ka qenë e reja Aisha radiallahu anha, kur a martue. Ka qenë e rej shumë dhe e kumë cek vitin e kaluar në Ramazan, kur kumë folë për Aisha radiallahu anha, për shpifin Hazreti Aishës, e kam cek që sa vjeçar a martue, pësa martue, e demant ative të cilët e në martue e rej, kumë thonë në shkoni vetë një gjyshet e juve sa vjetë në martue.
që sot me bu me martu dikush që i kanë vetë 14 vjet, i dhënë leje se e kish martu herët. Vetni loket e juve ju më të rit, e ju shkeni më tjetër vetni nanat e juve apo. Sa vjet kanë martu ato edhe e dini pse Aisha radhiyallahu anha a martu çaçere. Si do të shoh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmetohet Aisha ka thirr shoqe me lut. Ka qenë re. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej marrës kanë ikë shoqet Aishës. Kanë të bënë luni më Aisha, s'prish punë. Ani pse amun e burri sa luni. Sa për e ne shoqja vet, bashortë e vet, korniç ato burri shpive pune, gravet koishie sa bashorçeve, ma bani halal sa ato burri apo çoni tash, mi përzon. Se er ki tash i ban potere. Dërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, Allahu e mëshiroft a njeri I cili është I lehtë, kur hin shtëpi gëzon, kur hin shtëpi përgëzon, kur hin shtëpi e leton, Allahu ja letoft atij. Sa burra janë kur hin shtëpi të dashur e me, shtëpia tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha kur hin do në shtëpi, pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam tha kur hin do njerëz në shtëpi, tha yekunu muhnatan ala ahli. Tha bëhet Iran për familjen e tij. Bëhet Iran për familjen e tij. Dhe familja ti me se presin kur ka marrë orare me shkon puna për në xhami. Se është Iran, zdurot, televizorin e me të komandër, s'le që të kush me prej. Andaj, të dashur e mi, nuk ishte morali I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këshuna. Ishte I lehtë me familjen e tij. Andaj lusë Allahun që Allah ne përmirësoj moralin me gratë dhe familjet e tona, ja Rabbel Alamin. Thot Aisha radhiyallahu anha, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu I cili kur ishte në shtëpi, ishte në hizmetin e familjarëve, kur dilke në xhami, dilke që shiko hije burit. Një ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmetohet që me gratë e tina, sikur se Aisha radhiyallahu anha, një radhë prej radhëve ka dalë me ngajt, me bogarim, e kam cek këtë rast. Prej moralit është që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dalë, I ka marrë gratë me veti kur ka shku në luftë, apo në udhtim, apo në haxh, apo në umre, I ka marrë me veti, mirë po ka pas më shumë se një gruaje. Kështu që ne pa qetër kena me morë, që ata shka e kena një, du të me morë me veti, se ka njën e fukarojna. Pejgamberi Allahu s.a.s. I ka pas ma shumë se një. Edhe për mi morë me drejtësia e pejgamberit ka qitë shorë. Ku I ka ro Aishës? Hajde Aishë me mua. E ka morë Aishë radiallahu ta'ala anha, dhe kur ka dojnë, pejgamberi Allahu ka qini ofërt. Mone men, ka njeri që në restoran, njëtë që një herë ka shku me shoshni, njerë se me familjen e vetë. Marë rektive me po me grynë e këtina në restoran. A mu me shoshni, shkepët I qaros, këtë dunjoje, gryën e vetë, babën e vetë, nënën e vetë, kur se qaros? Më vjenë marë, gjelezoj haqane. Gjelezon, mos dila se sidi malat e masi gjelezon. Ka vene ku njeri u ka me halal, alhamdulillah ka sot restorane, ku njeri u mundet mu vetë shumë me grujën, me nënën, me babën e vetë. Halal, ka me halal, nuk ka haram me dalë në restoran. Nuk ka haram. Unë e kam përqetin për ato të cilët kanë mundësi, se ka njeri mundësi varfari, fukarallok sot, s'mundet me dalë, elhamdulillah, kur të apë Allah në e mundësi, din. Si do koft, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e mura Aisha radiallahu ta'ala anha me veti. Dhe kur dul, tha ja Aisha, apo bëjna gara kush një një shocit ja shkon? Tha ja Rasulallah, u largu, normal, dikush më stamure, ta shme dalë të kej me ngajta, mule. Jo, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u largu, dhe ma unë du të me shiku halalin dhe haramin. Nuk du të para burave të huj me po grujnë e tia zëti Aishën. Po u veçu, shembull njeriu ka periferi qytetit, në katunin e vetë dykon shkon më larg, që mos me pa dikush grujnë e tina. Pejgamberi Allahut u largu prej karavanit ku ishin duke udhëtue. U largu, thamisni, u largu dhe ja filloi me bë gara me ngajt. Aisha radhiyallahu anha dhe ja shkoi Aisha ishte më e re. Në herën e parë dy herë ka bë gara pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në radhën e parë, në herën e parë ja te kaloi, ja shkoi. Mirë po kur Aisha u vjetrua, po I boni mosh ma shumë, pejgamberi Allah të hajde në Medinë të ashin qëllet, hajde dalmi edhe këtu, në periferi dikon, hajde edhe këtu dalmi, kur dulja shkoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Aishas, dhe I tha, dhe kebit tilk, që kjo është ma ta, një bana. Kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj nuk ka haram, o të dashëm me halal, njeriu, me halal. Se dikush për merë hoxha tha, dimni ngani, edhe e banë masanin a fetfon, në gjunë këtë dunjoja mund qarë. Me halal, me dal me ngaj, me halal me shku me hangër, me halal me shku në deti, me halal, këtë këto janë halal. Se s'muj mi bo haram. Allah bëdhe në Kur'an, kul men harrama zinat Allahi leti e hallehu li ibadi. Kush është e I cili ja ban haram mirësit e Allahut të cilët ja u ka leju robëve tina, hoqa s'munët, Allahu është ka ban halal dhe haram. Të dashur e mi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte I moralshëm
edhe me njerëzit të cilët nuk ishin musliman. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai i cili e mori amanetin, ishte ai i cili ishte i moralshëm dhe i sjellshëm edhe me jo besimtarët. Dhe ndodhia e njohur me familjen e Jahudijes në Medinë, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kemi cek dhe përsërismi kjo pjesë e moralit tonë. Kur i cekmi këto cilësi të moralit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, është për qëllim të ne stolismi, të vedhmi këto cilësi dhe të bëmi dhe ne. Dhe ne të kemi me kojshite tonë. Ne ta kemi këtë sjellje me ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga morali që e kishte e vizitoi këtë sëmurin. A ke musliman, as ke musliman. Mirë po, jo për që kushnoshet zrafke apo zaevi me shku me një pun dikon. Jo, se ka pas këtë qëllimin. Qëllimi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë me shku me vizitu për një qëllim. Me shpëtu nga zjarmi i xhenemit. Sa prej nesh, moralin e pejgamberit e kemi parasysh kur takomi me njerëz që kena marrëdhënie në biznes, apo në punë, apo jemi kojshi, a e kemi dërt ndonjëherë, jo musliman, shka e shoqëren, shka e kena kojshi apo në punë koleg, sa e kemi dërt ndonjëherë me ja shpjegu fenë Allahut. Me butësi, me mirësi. Hamo të seri ti moj qere, ser ka po e që dhe ti para orari për punës, ser ti vjedh, kur vjen shonca ti, kur punen ato dikun ku ka nafta, po ti shka me vedhen, a s'ka i rënek për tyje. Ti nuk ishe më vëllëtyr. Sa i dhe, ka kov islami zboru është ti me neve, qëfar islami informuar? Po ti non stop vjedh apo këton, ti non stop del para kohë për punë, ti non stop vjen vohën punë. Andaj muslimani nuk e ka këto cilësi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoi dhe vizitoi Jahudien. Kur shkoi dhe vizitoi me vetëm qëllim i cili ishte ndonjëherë në shërbim pejgamberit, i ka shërbtor, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pa dirtin që ai mos vdesin kufër jo iman. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha thuj la ilaha illallah. Familja i Jahudijës për shikon babën, a me respektu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi Allahut për insiston dhe për thuj la ilaha illallah. Thuj la ilaha illallah. Ishi smut, dhe në ato qaste ishë në prak vdekjes. Atër baba i ti, nga morali i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga personaliteti i lartë i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, ja bunayya ati' Abul Qasim, o voglush, o birjem, respektoje Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe thuja atë cilën e tha. E thot aja është duke thirrë. Një ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej moralit të tij ka qenë i butë me fëmijët. Morali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë butësia. Butësia me gjithë krijesat. Saqë pejgamberi ton sallallahu alaihi wasallam i ka kajtë edhe pall me hulmës, edhe fëmijët e kanë dashur pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam. Andaj prej butësi shka e ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka kalu ju ka dhënë selam. Edhe ceka dhe pe përsëris. Nuk të hub burnia mi dhon fëmijëve selam, o dashamir. I sheh rrugës fëmijët, mësojau selamin, o haxhiba, kur ti ishte shtëpia. Mësojau selamin, selam aleikum, kur ti shih rrugën fëmijët në rrugë, selam aleikum, o ti cili fal namaz, thuaj fëmijëve selam aleikum. Ja mëson selamin, përshëndetje e cila ka 30 sevape. Assalamu alaikum, se fëmijëve tu, që kur ti ishi në shtëpi me selam me të prit, me selam me dal. Mësejo atyre që ta dinë selamit që është problem, jo vetëm me respekt. Ne kur takomi në rrugë shoqit kur e përshëndetmi, assalamu alaikum, ta dini që hinë sevapet. Hinë sevapet, assalamu alaikum i thon dikuj 20, assalamu alaikum wa rahmatullah 30, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh 40. I thash një xhamatlijës njerë kur kesh me një qytet në Evropë, edhe këtë hadith, po ta pitej mas pak, edhe duke ec ish një lagje ku ishin shumica musliman, në Oslo, në kryeqytetin e Norvegjisë. Duke ec ish në qendër qytetit shumë xhamia aty, edhe mashallah pa i musliman, edhe e njëfke pakistanes, somalese, selam aleikum, o gjata 20. Edhe vi shkoj këtë i dhon 20 rrugës selam, a i xhamatli edhe pi njëf sevapet. Po shoti do shamit, i dule milioner deri në fund apo kuta. Kjo është dini Allahut që let fitohet sevapi. Din i let, nëpërmjet të cilit me selam, me përshëndetje sevap, me buzëqeshje sevap. Allahu na bëj prej atyre të cilët i realizojmë dhe i praktikojmë këto. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte nga edukata mi u dhon fëmijëve selam. Nga morali i tij i butë, mi dhon selam. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte prej moralit namaz, kur ishte duke u falë ndëgjeke zonin e fëmijës duke kajt,
e shkurtoj ke namazin, nuk lexoj ke gat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i mëshirshëm me fëmijët. Ka qenë njeri i cili ka pas nga edukata e tij mëshirë ndaj fëmijëve. Namaz tu lexuar, sa kthip, pse ve keni marrë ju gra fëmijët me vetin në xhami, sa kthip kështu. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kryer namazin pak më shpejt, nëse ka lexuar ndonjë sure të gatë e ka shkurtuar. Namazin nëse ka fal më gjatë e ka përshpejtuar pak normat të cilat Allahu ja ka leju dhe vetë ai ka ditë dhe i ka respektuar. Në këtë mënyrë nuk ka haram që fëmijët vinë në xhami dhe pejceki edhe me bë poterin nganjëherë, ne duhet me bë sabër. Edhe pse unë i parë jam që s'kam sabër, kur bajnë fëmijët poterin në xhami, më shumë ti më pengojnë, sidomos në ders. Mirë, po megjithatë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fjalë e hudhës shkon për murin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka çortu gratë pse i kanë marrë fëmijë në xhami. Para mënane sot më orë ndonjë nan, ndonjë motër, ndonjë gruje në xhami me fëmijën e saj dhe me kajt. Ke xhamia kërin, ku shërbe kjo? Pse këto? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka shkurtuar namazin. Kjo ka qenë edukata e tij sallallahu alaihi wasallam. Një ashtu nga morali dhe edukata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që i dashmi Zotit e ka pas zakon. Fëmijët edhe në namaz mi morën krah. E ki fëmijën e vogël, e ki morë nipin, mesën, djalin kanë, namaz e merr në krah. Edhe imami, edhe po bie shumë i cek mi përsërit, të ne me bomet po që imami pe merr fëmijën e vet, ja pas ka dhënë gruaja ja dec, ja pas ka shku dikon. Andaj të mundohemi ne që ta stolismi xhamiet e tona ti heshojmë o xhamat. Të ri të cilët janë këtu, këto janë pasardhësit e xhamisë. Të janë ata të cilët kanë trashëguar këto safe. Sa haxhia unë e njoh që i ka shku, unë jam që 8 vjeç ato. Sa haxhia ka vdek, sa haxhia ka ndrujit. Ku janë ato djemt e tyre në çuçi si kanë marrë? Unë shumë prej atyre s'u janë njoh djemt kot. Kanë vdek, kanë shku. Unë njoh me 5-6 xhamat haxhiler kanë vdek, s'ka më djemt atyre zvin këto. Se za kur si kanë marrë kur janë të vogël. Allah ja fal ya Rabbel Alamin. Andaj të dashur me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga morali i tij na ishte që i dashmi Zotit i mirë me veti fëmijë. Mirë po me gjithë ta, nga morali i tij sallallahu alaihi wasallam ka qenë që një shkop me lënë masdere për fëmijët edhe gratë, një shkop. A mos e ka përdor kurrë sallallahu alaihi wasallam. Ka dhënë me majt sallallahu alaihi wasallam. Një ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga morali që ka pas, një ditë duke majt hutbe, ka ardhën Hasani dhe Hiseni të majt hutbe. Ka zbrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ta pishkollë. I ka marrë Hazreti Hasani dhe Hiseni dhe i ka ul. Ka thonë innama amwalukum wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allahu indahu ajrun azim. Me të vërtet tha, e citoj ajetin kuranor, pasuria juaj dhe vllatë ju janë fitnes, prov, dhe me të vërtet tek Allahu është shpërblimi i madh. Tha vallahi do smujta me pas sabër kur i pash. I mur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte morali i tij me fëmijë, me zbut, me të egër edhe sipas psikologjisë. Nëse i viket fëmijës, ai shkon të bëjë më arrogant. Nëse i fol me të but, jeta e tij bëhet, morali i tij, etika e tij bëhet më më i but. Andaj të mundohemi familjarët e tonë të shkojmë sipas ymekit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një ashtu nga morali i pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam ishte që i dashmi Zotit ishte i moralshëm edhe me hizmeqarët e tina. Enesi radiallahu anhu ka qenë hizmeqar shërptori pejgamberit vullnetar 10 vjet. Thot kur nuk e kam kryer ndonjë punë s'm ka vikat. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ma ka bën ndonjë urdhër e unë se kam realizu s'm ka çortuar. Sa prej nesh ndodh ndonjëherë kemi domethënë në për rrugët e tona apo dikon se ne me mujt këto bëjmë këto shkapërojmë komunalizëm me rreçës ne pastrojmë por rrugë të bari. Mirë po, duhet më kon më shirshëm prapë. Ato kur zvena, mo? Mu kon që i vene, ose kush banana për banesa, ka gabuar, shka e pastron banesën. Ato shkallë, ta shka gabu insana, me but. Dush mi kalzu ka dalë, qëtu se ki fshin, edhe ne e fshin e vallaj për të shami. A më jeve e ne top në pareve, edhe që ki ndërtesa ti të pagujna, shka i ti bo që shkath në e fshin, ka dalë për të maqenë vallaj. Se njëri, edhe i mund me gabuar, ka harruar, mundohë me të mirë, mundohë moralin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me qitë në praktikë. Me shërptor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i moralshëm që shtat Enesi radiallahu anhu 10 vjet i kam shërbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam asnjëherë s'u ka çortuar sallallahu alaihi wasallam. Një ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i moralshëm edhe me xhun e tina. Dhe tha
inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu rahma. Gjuha e tij ishte e pastër. Tha unë nuk jam dërguar mallkues, po jam dërguar mëshirues. Mirë po ka ndodhur kur pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ndonjëherë ka mallkue. Ka pasur raste që dikush prej sahabeve ka bënë një gabim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mallku. Mirë po e ka bënë dua se mallkimi i pejgamberit është hak. Dhe ka thënë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, Allahumma innama ana bashar. Hadithin e transmeton Imam Muslimi. Tha o Allah, unë jam njeri, pejgamberi Allahut po thotë, fa ayyul muslimina sababtu aw la'antu. Çdo një prej besimtarëve të cilin e kam ofendu apo e kam mallku, faj'alha lahu zakatan wa ajra. Bane për ata pasrim, mallkimin tëm, ofendimin tëm që e kam bën ndaj atij, çfarë pejgamberi kena pas çfarë morali. O Allah e kalu, nëse kum gabuar jam njeri, o Allah tebaraka ve taala. Nëse kam gabuar, bane çdo ofendim, çdo mallkim që e kam bën për donjanin, për ata tjesë pastrim dhe tjesë shpërblim. Subhanallah. Edhe isha ka gabuar kohën e pejgamberit, ka pas sevap se ofendimi apo mallkimi i tina që e ka bërë Rasulullahi është konsideruar sevap. Të dashur vëllezër, një ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thash gjuha e tij ka qenë e pastërt. Asnjëherë s'ka ofenduar, edhe nëse ka qenë mëkat. Sa prej nesh e kemi gjuhët e tona të papastërta. Sidomos në këtë muaj të Ramazanit, të mundohemi ata të cilët e kanë zakon më ofendu me shajt. Të mundohemi të lëm të shamërit, të mundohemi të lëm mallkimet, të mundohemi të lëm fjalët e këqija. Për arsye se në Ramazan ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bi, falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Kush nuk i lën punë të këqija dhe fjalët e këqija, nuk ka nevojë Allahu për agjerimin e tina. Nuk ka nevojë Allahu për agjerimin e tina. Andaj njeriu duhet mundohet që jese i but edhe në Ramazan edhe jashtë Ramazanit, mos shaje. Mundohet fjalori i tij të jese i pastër. Allah na e pastroft gjuhët e tona ya rabbel alamin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte njeri i cili i mëshirshëm, ishte njeri i butë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur sa hakmor për vetveten. Ndërsa kur është folën për dinin, për fenë Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka pranuar hatër. Kur ndodhi një herë me vedhën një gruje prej Medinelive, e cila ishte dhe sharaf, ishte me pozit, me emër familja e saj, erdhe me ndërmjetësue. Ja Rasulullah, ka vedhë, tha atashfa'una fi hadd min hududillah, a jeni duke ndërmjetësu me një kufi prej kufive të Zotit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urrejke me ndërmjetësu dikush në hudud, në kufi të Zotit. Se ta mas e ka vjetë duhet me u prej dora, sallallahu alaihi wasallam. Mi po për vetveten e tij kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'është hakmar, bile ka qenë i mëshirshëm. Dhe Allahu e ceki dhe tha: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nuk të kemi dërguar ti ja Muhammed vetëm mëshirë për njerëzimin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Të mëshirshmit i mëshiron mëshiruesi. Të mëshirshmit, njerëz që kanë rahmetli, i mëshiron mëshiruesi Allah në bëpër e tëre ja rabbel alamin. Një ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga morali tina ka qenën modest. Kur e ka thirrë edhe fukaraja edhe pasaniki ka shkuar. Nga modestia e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka hongër prej asoj që kanë hongër njerëzit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam a uli edhe me robin, me rob. Andaj kjo ishte ajo vija të cilën e bani Bilalin radhiyallahu anhu, i cili ishte rob, me pranu islamin. Se e pa njeriu i cili është rob, se rob janë dalluar edhe në veshje edhe në pamje, në kohën e pejgamberit dhe në kohën e mushrikëve, kur e pa që pejgamberi Allahut ulet me robin ulet. Atëherë u habit. Ha prej asoj shka u habit. Kjo ishte morali pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam. Andaj ne, kur na thirrën darsën, edhe i pasuri, edhe i varfërimi duhet me shkuar. Kur na thirrën iftar, kur na thirrën dikush në neje, kur na thirrën dikush në çaj, edhe në çosa fukara, mi shku me nderu. Kjo është morali i pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam, që shtregohet që pejgamberi tonë sallallahu alaihi wasallam tha: "Akulu kama ya'kulu al-'abd." Tha unë ha prej asaj shka ha robi, wa ajlisu kama yajlisu al-'abd, dhe ulna ati ku ulet robi, njerëzit e robërum. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte këta. Bile
prej modestina të tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht e ka pas ajetin kuranor ku e ka marrë parasysh ku Allah thon Kur'an tilka ad-daru al-akhiratuha naj'aluha lil-ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wala 'aqibatu lil-muttaqin. Ajo është ahireti për të cilën e kemi përgatitur për ata njerëz të cilët nuk janë mendje mëdhaj dhe nuk dojnë krim me bon tokë dhe me të vërtetë përfundimi është për njerëzit e mirë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thekë mos u mërritni, mos u lavdroni shumë. Thekë unë jam rob i Zotit dhe i dërguar tina. Mos u lavdroni çashtu që e kanë lavdruar krishterët Isa alayhis salam dhe e banon Zot apo bir të Zotit, unë jam i dërguar tina dhe rob i tina. Kjo ishte morali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E shka me fol për hajën dhe pijen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e shka me folën për xhumin e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. E nesi të transmeton që një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thiri ngosti, i thiri menet sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur hini pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i shkoni shtrirë, u çue, kur u çue u po në shpinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam disa vija. Dhe Omeri kur e po e vëreti që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka nga shenjat e hasrës ku ka flet. Tha ja Rasulullah, ja filloj me çaj. Tha ja Rasulullah, a ti mormi diçka nga pamuku dhe leshi ta ndërtojmë ti një shrap? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që e pasë Omerin duke kajt, tha ja Omer, tha pse po çan? Tha ja Rasulullah, mbretërit e Kisrës, mbretit e Persisë dhe Romakët flenë më ndafshën, ndërsa ti flenë hasën tokë ja Rasulullah. Tha ja Omer, a nuk i dëshirë që Allah i atyre me albon nasib dunjon e neve ahiretin? Kjo ishte modestia e pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam. E çish është haja e tina nga morali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pas zakon mu anku, mana men. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam moral e ka pas mos mu ankue. Hedien e ka pranu sadakon se ka pranu. Mirë po kur mu anku jo. Dhe ka thonë me dashur për mua është me gjetë një letar dhe me dalë në për shkretir ku ka drunë, dhe mos i ka quba mi mlirë, e mi kall apo mi shqit, vetëm e vetëm mos me lirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka qenë lips. Edhe muslimani nga morali i tina du të me pas që mos me qenë lips, mu anku, regullisht, s'po ka, s'po muj, s'po di që shmi aba qarën, po duhet mu kone i cili e lypë riskin. E njerëzit vetë e shofin, apo për afërmit e shofin shikije, apo që shmun është i musive. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i cili në shpinë e tina nuk u kalke zjarmi në prezencën e grave dhe famive 2 deri në 3 muj. E tha Abdullah bin Zuberi, oj tezja ime, oj nana ime, Aisha se tha, që shkini jetue? Tha jetësh me hurma dhe uj. Me hurma edhe uj, duke mos ndeza asë një zjarë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nga morali i tina i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të dashët e mi, inshallah do t'i cek edhe 2 pika dhe do të mbaroj, isha që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga morali i tij ishte vazhdimisht me thirrje këtë fe dhe duke u mundue për ta vetin misionit të cilën e ka dërguar Allahu subhanahu wa taala. Nga morali i tij ishte që u mur fillimisht me njerëzit e afër, dhe kjo është morali i pejgamberit, është morën me njerëzit më të afër. Pastaj ja mor me rrethin më të xhan. Andaj nga morali i pejgamberit është me shku me rën me i thirr njerëzit në fe. Hoxha se e thirr vetëm. Pastaj çosa pa martuar ti babën edhe nanën edhe vllahën edhe motrën. I thirr pastaj çosa shi martu me thirr gruajën dhe fëmijët. Allahu tha wa anzir ashirataka al-aqrabin. Dhe thiri familjarët të tu të afër. Nga edukata, nga morali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk shkoj mu mor me punë të dunjajës. Nuk shkoj minjer me anis me rrethin, shka me bo në sham, shka me bo ati, shka me bo këtu. U mur me në rrethin e parë. Po nuk morin vesh, ka në rrethin e ditë. Ama ti hala se ki fillu, hala se ki sikon irnet për familjen tane, për babën tane, për nanën tane, për gryën tane, për motrën tane, për kojshit e tu, vallaj kjo nuk na duhet. Edhe këta e ceki edhe pse ndoshta dikush për ju e mundet mu prek, apo mundet me pas në një shok. Mone men, thirja bot me moral, thirja bot me edukat, thirja në islam, në namaz bot me moral. Wallahi, njerëzit të cilët janë rrugatsh, njerëzit të cilët vjedhin,
njerëzit të cilët bëjnë punë të shëmtume, vjen keq sa ata janë vëllezërit tonë, edhe nëse bën asaj punë dhe falin namaz. Unë nuk du mi largu prej namazit dhe prej shoqërisë. Mirë po njerëzit e tillë me reagimet dhe me moralin dhe edukatën e tyre të zymë dhe të keqe janë faktor për me largu babën, nanën, vallahi shumë njerëz. Edhe një une, ka njëri që ka më ka thonë, vallahi kur e shoh djalin tem u hoç i shfale, e shka ban, çfarë punë këqija, ma gërdit me namaz me krejt. Wallahi një njeri që ka më ka thonë, o hoç, ai nuk falet, ai njeri nuk falet. Allah ju udhëzoft ya Rabbel Alamin. Tha kur e shoh djalin tem, moralin e tina, edhe pse falet, sjelljen e tina, shka ban, tek ban, wallahi o hoç ma gërdit namazin. Për sa nuk mu fal. Subhanallah, vese me qenë faktor sebe që baba, nana, motra, vllau me fal namazin, ne bomi sebeb dikush prej nesh, mu largu baba dhe nana i tina prej namazin. Ndërsa Allah u dhënë Kur'an, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Thuaj kjo është rruga ime që unë e thras me argumente të qarta, me edukat, me sjellje, me moral. Wallahi o vllazin çose semit moral që me baba dhe me nanë. Semit moral që me vlla dhe me motër dhe me gruaje dhe me fëmijë. Unë se di çfarë na nevojitet morali kur dalmi në rrugë. Nëse familjarët e tu njohin se njëri keq, badiava që